falënderimin të akon Allahu Dhul Gjelal, i cilë nga ka bërë prej dinit islam, i cili vetëm është i pranum të Allahu Dhul Gjelal. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu aleyhi vesellem, bi familjen e tina, bi shokët e tina dhe bi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë din të këtërtin ditën e gjikimit. Dje pra, u falëm për disa meselet të cilat kanë të bëjnë dhe thot me guslin. Sot, inshallah, do të folëna për një tem tjetër e cilat tem ka të bëjnë dhe thot se cili uj e banë pastër njerëjun edhe cili uj nuk e banë pastër njerëjun. Ashtu që për me u bon pasht, thamë dhe thot prej nevojës vogël, apo nevojës madhe, apo prej gjunë blokit, apo prej menstruacioneve, apo prej nifasit, dhe thot prej lehonis, apo prej papastërtive, të cilat dhe thot e goditin trupin e njerit, apo petkin e tina, pa marë parasysh dhe thot cilat papastërti janë, duhet dhe thot me përdor uj, se uj është ai i cili i ban të mis gjanat. Allahu Dhul Gjelal, në Kur'an, për çështjen e ujit ka thonë: "Wa anzalna minas samai ma'an tahura." Thotë, na ju kemi zbrit juve prej qiellit ujë i cili ju pastron, do thonë ju ban pastë. Po ashtu Allahu Dhul Gjelal në Kur'an po thotë: "Wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bih." Allahu Dhul Gjelal ju ka zbrit juve ujë prej qiellit për çka? Për mi u bën juve pastë. Wa yudhhib ankum rizza ash-shaytan, edhe Allahu Dhul Gjelal i largon pa pastërtit të cilat do thot shejtani ja. Pra të syje, pra Allahu Dhul Gjelal e ka kriju ujin si mjet pastrus, të cilin do thot nuk mundet me bo dikush ujin të papastër. Uji do thot është i pastër. Me përjashtim, çka hit? Me përjashtim nëse ujit ju ndrohen cilësitë e veta. Cilat janë cilësit e veta? Uj mas për herë e ka në gjyre në vetë. Qa në gjyre ka uj? I të i dukshëm. Po me konë se uj bënë t'i bardë, ose bënë t'i zi, ose bënë t'i kuqë, atërë më nuk ashtë uj shka pasranë. Po qetra dhe thëtë uj e ka shije në vetë. Po nëse uj bënë t'i amëllë, ose bënë t'i krypë, ose bënë t'i tharpë, ose bënë t'i shije tjetër, asaj nuk pasranë. Edhe uji e ka erën e vet. Ha? Uji si uji, do thotë e ka erën e vet. E nëse uji ti vjen era soft, ja do një erë tjetër, atëherë po nuk ka një pas. Do thotë kur folmi për ujin përgjithësi, kemi për qëllim çaj uji, çka nuk ju ka ndruar ngjyra, nuk ju ka ndruar shija, edhe nuk ju ka ndruar do thotë era. Po uji, të cilin Allahu Dhul Gjelal e ka dhënë prej qiellit. Për atë syje pra, uji si uji ndahet në disa grupe. Dhe thot kemi uji, qka hi? Uji detit, mas pari heri, cilja është mas shumë t'i ndunjo. Tre hise uji, një hise tokë. E që të tre hise uji qka janë? Me qka janë? Me kryp janë. E për atë syje që janë me kryp, në kohën e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, disa pi sahabeve, qka? Ka në ardhën dyshim. A banë me morë abdes me këtu i shka është i detit me kripa, nuk banë me morën abdes. Ashtu që njëherë, njëoni për sahabeve, ka orë të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e i ka thonë: "Ja Rasulullah, o i dërgumi Zotë, inna nërkebu fil bahri." Thot na, po o thojna ka dhe njëherë na përdet. "Ve mah nahmilu ma'ana kaliden min alma." Edhe në një ati ku ullëtojna, nuk mujna shumë uj me morë, morë me pak uj. Sa uj? Pak uj dhe thot që për me heken e shtien ton. E kër në vjen puna për me morë abdes, me konë që e përdormi qatë ujnë që e kina morë për me pi, edhe për me morë abdes, atër dhe thot për mesmi pa uj për me pi. Qka me bo? Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem: "Hua tahurun ma uhu hillun me i tëtuhu." Ki sahabia pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem pe vetë për një sen, pe vetë për ujin. Po pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ashtë njerë shka gjithmon jep ma shumë se sa shka lip pitina. Së këmë përshemë të shka një lip dikujna, thojna 10 dinar, a i nuk tjep 10, po 20 janë.
Ha, gjithmonë të thotë jep më shumë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fjalët e tina është një rregull thënë jawamiul kalim, do thotë i ka fjalët e gjona edhe jep më shumë se sa gjithmonë çka vesin shokët e tina. Çka po thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Uji i detit është i pastë. Dhe me ke ban me mor abdes me ta. Nëse e gjënuk ban me u pastruve të thot me ta. Edhe uj i detë të ti të ban të pastër. Po leqi uj ashtë i pastë. Po edhe coftinat e detit janë të pastër. Qëka dhe me thona jo? Jetu u thutin në det, kur qeni peshk ka dalë përmi det. Qaj peshki ashtë i coftë, nuk ka i gjallë. E qaj peshki dhe thot, kur delë përmi det, edhe pse ashtë i coftë, lejohet për me hangër. Dhe thot, coftinat e detit janë halal. Ka për qëllim qka? Coftinat të cilat jetojnë në ujë, edhe zhvillohen në ujë, edhe rritën në ujë. Jo për shembull ka ardhur, thonë një gusk, ose ka ardhur për shembull një gullup, edhe ka rënë deti atje. Edhe kur bjen ai deti, edhe janë coftin. Ama kjo coftin nuk ka. Pse se guska e gullubi e shpendit, ai nuk jeton në ujë. Pa i karo në ujë, ama që e shka jeton në ujë, del përmi ujë, apo vale e detit e ka gjujt peshkin, vale madhe e ka qitën në breg atje, edhe ai mos ka mujtë më këthit e mas, ti vjen e gjon peshkin në coft në breg, si mos i vje era, dhe thot dirisht haje se aja është halal, pra ta sy dhe thot peshqit nuk ka nevoj me u prej, së kush ka prejhen dhe thot hajvanati, ose së kush ka prejhen dhe thot shpenz, po peshkin dhe thot nxerët pi ujë, coft, hahët qashtu. Me qka? Me këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po na ka dhënë dy rregulla. Mos për herë që uji i tina është i pastë, të bën pastër, edhe coftinat e tina janë të pastërta, e thot mujni me i hanë. Qetra qka është? Mas uji detit, cilin është uji më i madh? Është uji i akullnojave. E thot, në kryet dunjojës, ko ka një akulli madhë shumë, sa që shkenstarët përthojnë me konë që i shkrinjhet aja akulli, pa plavë nga banë neve ketë. Ishala Zotin nuk e shkrinjë, ama kur gjenë kja meti ka më shkrinjë, edhe aja akulli ka më shkrinjë, po ishala na nuk e më rrinjë. E qaj uj i akullit, e pëtën, kur shkrinjhet, dhe thotë edhe ashtë i pastë. Transmetohet prej Ebu Hurejrës radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur hiken namaz, shuj ke pak një kohë. A ke pa na, kur hina namaz, shka bojna? Thojna, Allahu Ekber, masanena lezojna di shka pazon. A lezojna pazon? Ata shka lezojna pazon, shka është? Subhaneke Allahum, bihamdike, vete barakes, muke, vete ala gjeduke, o la ilahe gareke, audhu billahi minash shaitan rajim, bismillahirrahmanirrahim. Masanena nisna, elhamdulillahi rabbil alemin. Henezja nisna, elhamdulillahi. Edhe Ebu Hurejra e ka vrejt këta se pejgamberi kur po thot Allahu Ekber diçka po lexon pazon, ama çfarë ka po lexon pazon? Po mrin te veshit ti da me mësu për mend. E i ka thonë një ditë sigurisht as ka thonë po ti filan, po as babën tan, ose po as nanën tonë. Dhe kur bojna ka dhënë be, ka dhënë herë. E arabët e kanë të thot një shprehje bi ebi ente wa ummi ya Rasulullah. Dhe me ke përhatat babës tane dhe nënës tane, oj dashmi Zotit, ma të kul fisur kuti ke bejnë të këbiri vë lëkirae, qka po lezon ti mes të këbirit edhe lezimit, kirajetit? Qka tha për nga mirë sallallahu aleyhi sallam? I ka lëzoj se qfar duaje kënon kur ban të këbir edhe masën e hesht e masën e anis me lezu, se na e lezojna veç subhanëke, ama nuk kam veç subhanëke, ka dhe dua tjera. E një pi doave tjera, të cilën ja ka kalëzua dhe thot Ebu Hurejrës, cila ashtë që kjo doa të cilën do t'ja ledzoj tashtë. Thot, Allahumme, ba'idni bejne wa bejne khataja, kama ba'atë bejne l-mashriki wa l-maghrib. Qëka dhe me thonë, o Zotë jam, largom muë prej gjunaheve, ha? Sikur shka e ke largue lindjen me përëndimin. A bashkohet lindja dhe përëndimin dhe njëherë? Ja, akur. E pejgamberi po ban dua, po thot, o Zot, largo mua pi gjunoheve, sikur shka e ke largue lindjen pi perëndimit. Masani shka po thot, Allahumma naqqini min al-khataya, o Zot, më ban mua paçt. Ha?
pas prej gjunaheve, sikur çka e ke bo me pas thobul ebjed min e denes, petkin e bard prej papastërtis. E keni po për shumë një pet, ashtë i bard. Edhe në ta një pik pak me ra, minëherë diktohet. E kur gjytët e petki i bard, edhe merë me la, kur del, çka ban, fjak. Fjak i bard. Dhe thot, s'ka, në ta, kur një qëpar papastërtije. E thot, sikur çka e ke bo pasht, petku në bardh, pi papa pastrative, edhe mu e banën pasht, që shtu dhe thot pijënaheve, që mos lejo, asë një pik me ra dhe thot pijënaheve në trupin tem. Masë ne që ka thot, na tash dhe thot, keqët hadisje të në atë ledzue, për që të lafë shka ka me thonë që ta hej. Masë ne thot, Allahume e gësilni i minel khataja, o zot, laju mu e prej gjënaheve, laju mu e prej gjënaheve, qka? Bilmai, wa thelgji, wa lberen, me uj, po me qëfar uj, me uj akulli edhe me uj bore. Dhe thot me uj akulli edhe me uj bore. I këti hadithit kuptohet një sen, qka teknologjia halos kam rinje, me bon dhe thot maqina, mi la teshat me uj të ftoft, uj të akullit, se uj i ftoft, pilaj ka teshat halos ma mirë se sa uj i nxet. Ama, dunjoja halos kam rinje, të fjallë të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thot dy mesele, as me hargji dërum, as truj, as sen, as kur gjon, ahat petki më kon i lam, halam a mirë se shka lahot me ujnë nëzet. Këto janë do mëgjiz dhe do sene të slet pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam i ka përmenë në përlafet e veta, për na s'kina mëri halati. Piktinve fjallëve dhe thot po kuptohet se uj i akullit edhe uj i borës, dhe thot qka shkënihet, dhe thot uj i borës, dhe thot koka uj me të cilin dhe thot na po mujshmi me u pastruve prej papastrtive, ose me mora abdes, ose me bojë, dhe thot temis me ta. Mas uj të akullit, ma pak uj shka vjen, atëherë ma vjen uj i lumejve, edhe vjen uj i liqeneve, dhe thot uj i lumejve edhe liqeneve, të cilë na e përdojmë që ta për me pi për shimon. Pra ta s'ju e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e ka përmen këtë pun me hadithën e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ku ka thonë, bahrani la je durruke min ejuhuma të wadaat. Thot, dy detna nuk dëbojnë zarar pi cili do që të marsh abdes. Qka ka qëllim dhe me ke nuk dëbojnë zarar, dhe me ke cilin do që ta përdojsh dëbën të pasht. Thot, ma ul bahri wa ma ul furat. Ka për qëllim dhe thot ujin e detit, apo ujin e liqeneve, edhe ujin e foratit. Pse ka përmen qëtu ma ul forat? Që ki lumi forat, dhe thot, na për Arab nuk ka lumej, së ku na shka kina vardar. Se na kërtojnë edhe nikun, a, vardar i shma. Për shka se vardarin e dina na. E ato mas nga ati shka e kanë pasën lumin e ufrat. Edhe kanë thonë, lumi e ufratit banë pasët. Dhe me kje edhe lumi i liqeneve, edhe i detnave të banë pasht. Pra ta s'yje pra mas këtinve kush vjen? Vjen uj i bunareve, dhe thot uj i shkadel, dhe thot pi bunareve, apo uj i shkadel dhe thot prej kajnakeve. Edhe uj i shkadel pi bunareve, edhe uj i shkadel pi kajnakeve, edhe ki dhe thot banë të pastër, se ashtë i pasht. Në esenca Allahu Dhul Gjelali ka bon të pasht, një ujsh ka del pi tokës, aja është i pasht. Transmetohet prej Ebu Sejid el Khudri, njani pi shokët për Amiri sallallahu aleyhi vesellem, kale, merartu bin Nebi sallallahu aleyhi vesellem, vahua jetawadda min biqri l-budaa. Thot kalova për rrëth për Amiri sallallahu aleyhi vesellem, e aji shkon të morën abdes pini bunarit, i cili e ka pas emnin bunari i budaas. Fekultu, e të vodda o minha, vohu e jetë haru fiha, ma jukrahu, minë në nëten, e i thash për Amiri sallallahu aleyhi sallam, pa që shpun mërbe, abdes për i këtina pusit këto, e në këtë pus, shka zbin ati? Ha? Shka tha për Amiri sallallahu aleyhi sallam? Tha, elma u la jenë gjësu hushej, ujin nuk e band papas të të kurgjon. Nërsa në një rivajet tjetër, për Amiri sallallahu aleyhi sallam, ja ka këti gjevapin Ebu Sejid el Khudrit, duke i thonë, elma u tahur, uja është i pasht, la jenë gjesu hushej, nuk e band pa pastër. Qka dhe me thonë kjo? A i keni po për shemëll ka dhe një kruë, ose ka dhe një burim,
Shka njerëzit nuk i nejnë gati, e vinë da një sulë, gjunë da një bërlokën ta. E ki qarë. Ose bjenë shivi, edhe shivi ka përcenë na për ta, edhe atë burimin e tina, e ka qua ti da një plastika, e ka qua da një pampersa, e ka qua ti da një pelena, e ka qua da një sen. Edhe të ki, që ki bunari, apo që ki burimi, i cili e kojmë një burimi budaha, në kohën e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, akon në një vend, që ka kur ka ra shivi, edhe amledhë dhe thot a i rënimi, ato papas të rtit, ato bërloket, i ka qua të ku të qki burimi pas ka qua. Edhe që dahi, disa prej shokët për amere sallallahu aleyhi ve sellem, duke pas parasysh, ha? Duke pas parasysh se të ki burimi dhe thot bin papas të rtia tjera, nuk kanë pas qef me shku as me pi uj, as me bo pas piktina burimi. E kërë ka po ki për amere të mor abdes ati, a që dit ki sahabia. Pse? Se na e logarit në të papas të ati po marë abdes dhe me kikton. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashur mja bëu me dije këtina se burimi nuk bëhet i papastë. A kemi qartë? Edhe pse në ta mundën me ra për shembull papastërtia ose mundët mi përru rënimi të thot papastërtit ose mundët da një fëmijë me qit papastërti, ama burimi si burim dhe thot në esenc ashtë i pastër edhe nuk bëhet dhe thot i papastër. Pra ta syje pra që to janë ujnat të cilat do të thotë na duhet me i ditën se a të bojnë papastërt apo nuk të bojnë papastërt, edhe duhet me ditë do të thotë se cili uj kur ta përdorsh do të thotë banë të mesë. Po, ka da njëherë janë dosene të cilat do të thotë uj i cili ashtë i pastërt ta ka pru da një kush me një enë apo ta ka pru me një bokalë apo ta ka pru me da një likur. Edhe të herë njerëzve ju hinë dyshimi. Abe mirë, këtë enën pikujna e mora, vëllaj e mora pi lupqës, ose e mora pi stankës. Abe këna e nashkavit, lesës, mirët abdes me ta. Edhe të hinë dyshimi. E që si të blojt dyshime, ka pasë edhe të shokët e pejgamberit, sallallahu aleyhu e sellem. Pra të asfyrë tash, do t'i spikujna disa regullat të cilat dhe tëtë, ka ndodhë në kohën e pejgamberit, sallallahu aleyhu e sellem, edhe ne si musliman dhe të duhet më mbështeten në mendimet e tinve që varsisht prej situatave dhe prej pillojeve që kanë ndodhin dhe të mos më dalashit. Njëherë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e pas ka morë një enë të shpia e vete, ha? Ajo ena pas ka pas ujë. Edhe qka dhe thot përdojnë me mor abdes, edhe duke mor, duke dasht me mor abdes, njona pi gravet për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam i pas ka thon pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, po e dashmi zotit mos e përdor qatë ujin. I ka thon pse mos me përdor? Ka thon po unë u bona past pi ati ujit, e kër jam bo past ka me qaj e pjes. A kemi qatë me kon se e ki për që mund njën tojna 30 kile, ose 20 kile, edhe tash ti e ke morë qatë ujin për më bo pasht, edhe ka metë ati edhe 1 kile sa për abdes. E pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam qatë 1 kile shka ka metë që e hena, e ka morë për më morën abdes. E i ka thonë gruaja vete, mos e merë qatë ujin për abdes, se unë jam bo pasht. E i ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ti kur të marsh uj për më bo pasht, dhe thot ti e bo pasht, ama uj nuk bo ti pa pasht. A kemi qarë. Dhe thot nëse për shumë dhe ki një enë të madhe, edhe për asaj enës ti merë ujë për më pastru prej papastërtijës, prej gjënë blëkit, ose prej hajzit, ose një fasit, ose në varësi se kush qëfar i leti, qëfar smunje, qëfar problemi, dhe thot ka për cilës duhet më bo pasht, ujë i shka met, a janë shti pastër. Edhe pse na sot, apo këton, na dhe të në qini nuk e kina këtë problematik, për atë asyrë se na shkojna e shlojna qeshmen, edhe se kina gajle e ka shti dikush dorën ati, apo nuk e ka shti dorën. Po helbetën, me të bo puna vakida njëherë, më konë në stanë, ja më konë në rrugë, ja më konë da një kunë, do është me ditë se ujë i cili ashtë nenë, nëse dikush e ka përdorë, që e shë ka metë, ashtë i pastër. A e kemi qatë, kjo si regullë. Regullat tjetër, të cilën ashtë përmendë, thotë, je gjuzu të atëhiru bimain fi ani e til mushrikin, lejohët thotë me u bo pastë prej një ujit
i cili ka nejt në end e mushrikve. Qëre, mushriki ma i keq për nuk ka. Në thëtë mushriki kusha është në qaj shka s'ka fejë heq. Thëtë pakuni qëfar fejë. Sukur shka kemi për qëmë plot vlazni të cilët shkojnë në kin. A gjë në kin janë mushrik. Nuk janë as krishter, as jahudi, për shka janë pa fejë heq. Apo të një kanë do budizma, do taoizma, do kujdi unë shka fejë ata tinve. E end e tinve me konë se dani kinez, për qëmë sot vjen, e i thubirëve do ujë se po duha për të me mora abdes, e a i tabjen tije nenën e vetë do ujë, dhe thot me enën e tina ki drejt me morën dhe thot abdes. Pishkahit, thot li hadith Imran ibn Husein, thot transmitohet pi hadithit Imran ibn Huseinit, i cili ka thonë, fa atezele regjullën minë lëkaumi, lem jesël mi'na, fe lemma insarafe kale lehu Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, thot ishmina bashk, edhe deshtëm me u fal, edhe njohën i pineve u largu, dhe thot nuk nejti në saf. E kemi qartë, ndërsa për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur të hinë njerëzit me u fal, ti mu largu e është e famëshme, qysh mundët, dhe thot burri mës me u fal, dhe thot duhet pa tjetër me u fal. Hej, tha pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja fulan, ma maneke entu salli maana, o ti filan, pëse be ti su falim e ne, shfar halë dhe ki, shfar dherë të ki, kale, ja nëbi Allah, o për nga meri Allahit, e sabet një gjenabe, thot, patë zonë mu gjumi edhe u bona për uj, dhe me kë u bona gjënëb. E kemi qëfar të nuk thim, e, duke i bon që të muhabete, pas ka përcija ti pari, një gruje e mushrikve, edhe ajo gruja e mushrikve e paska pas me veti një balon të madh me ujë. Edhe këto shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka bojnë? Tetshëm për ujë. Shkojnë edhe i mushin ato likurat e veta që kanë pasën për ujë, edhe morin pak ujë që për me la këta pi pa pastërtisë, pi gjënë bllokit këtë shokin e vet. Me ja hekë do thot gjënë bllokin. E kjo është do thot hadith në të cilin hadith e transmiton sahih muslimi, a kurtojnë e transmiton sahih muslimi, dhe thot ashtë hadithi sahih, qka që me përdorën enën e mushrikve për me pi ujë edhe për mu bo paqët, lejohet. Mas mushrikve kush vinë, vinë ehli kitabi. Ehli kitab, sot pra, janë krishterë edhe janë jahudit. Se për që do të njëtit krishterë, qka sot jemi, janë konë njëtit në kone për Amerit al-Islam. Edhe të njëjtit jahudi të cilët sot janë konën në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet prej Zejd ibn Esleme, an ebi, prej babës vetë, kalë, tha, lemma kunna bi Sham, thot kur ishmi në Sham, që të Damaskin e Sodit, ka për qëllim, a këtën që të Sirin e Sodit, e tejte Umran ibn Khattab bi main fatawadda minhu, thot i pruna Omer ibn Khattabit radiallahu anhu, khalifës muslimanve, dhe thot uj, a mërë vesh, thot mur abdes piqatina ujit edhe piti pitina. A kemi qartë, mur abdes edhe piti pitina. Fekale, e qëta e Omer radiallahu anhu, kur mur abdes edhe piti piti ujit, i tha këtina babës Zejdit, ku e ke morë këtë uj? Ku e morë? A, ka e prune? Thot, vallaj e mora, thot, qëtë ujin, a përton prej një plakës të krishterve. Ajo plaka e krishterve, ja ka dhonë atë ujin me një shfar ene, e ki e ka borë këtë enën, mi qitë uj kujna khalifës muslimanëve. Omerit radiallahu anhu, ki po pinë u, po mërë abdes edhe piti ujin. Thot, ku e mërë? Thot, e mërë apini plakës nasranive. Atëherë, qka? Thot, hala, thot, së më ka bo puna vaki me pije që si uji tamël edhe të shishtë. Dhe thot uj shumë i amël, shumë uj i mirë. Së këtë da një kush përshemë, kur pinë pita një kronit, edhe i kroni e ka uj në letë, edhe i ka të amël, thot kë e more me këta, thot vada në bashinec kina shpe kina morë, uj bashinec. E kemi qarë, dhe thot lëbeteni e ka një qeshëm, e ka kronin e mirë shumë, e i e mësu me piti uj qkupit, kur pinë pitina, min herë dalohet se qeter uj ashtë, aj. E tash, qka ka një sen? Omer radiallahu anhu, për ata që ju bon qefi, që kjo plakë, i pas ka dhon uj, me morën abdes, thot, a bani me ma thirën që të plakën të asho, shku në thirën atë plakën.
Kure e thirën, i tha Omer radiallahu anhu kësaj plakës, pse nuk po bohësh musliman? E si të bohësh musliman, inshallah kur ta lisës për zjarë me gjehenemin. Ajo plaka, i kish pas më flokë, qka carita dhe tra me krejt, edhe hekjat shaminjën qka e ka pasën, se edhe shkinat në atë vakt janë konë me shaminja, edhe shkinat plaka sot janë me shaminja, po këto trejat janë daldisë, suko këto shkinat tona, qka në bo, barabar. E qka bonja e shkina, e hekjat shaminjën, edhe tha, a masi jam plakë më, që taj mu, ka ardhë vakti për me dekë, që taj mu, henez, mu bo muslimana? I tha, vëllohi, unë e për dëshmoj për ty, ja bujtën. Dhe me këtë qka që ishtë të mosh musliman, ki mu konë gjenet, insha Allah, bin illa. E pra në islamin dhe thët, kjo plak, dorë në Omerit, radiallahu anhu. Po ashtu, ashtë një hadith tjetër, i cili ka ndodhë, po ashtu në kone për Omerit, sallallahu aleyhi vësallem, qka disa mushrik, dhe thët, pa fe heqë, i kanë morë, do thot, likurat e hajvanatve. Edhe kër i kanë morë ato likurat e hajvanatve, i kanë rru ato. Se s'ka pas plastika, s'u kësot që ka ka ose gumë. Edhe pasi i kanë rru, i kanë kepë mirë, edhe i kanë reqë me ato smesat, edhe i kanë mushën me ujë. S'u kër janë gjika që ka janë konë të njëherë, ama jakon janë gjikë, do thot, për me mojtën ujë. Edhe disa për shoku i kanë thonën, dhe njëherë ka thonën, na pëzatet me, do thot, me mushrik. Të cilë të thot ujnë e kanë shtinë nga për janë gjika, apo për i blenë në janë gjikat pitinve, kanë bërë trekti. Atërë për nga mëri sallallohu aleyhi vësallem, shka ka thonë? Ka thonë, se cila likur, e cila kur shtavitet, bëhët e pacët. A kemi qonë, dhe thotë, se cila likur, a për më bërë janë gjiki, për me mojtë ujnë, du të më shtavitet e likura. Thotë, kur shtavitet, bëhët e pacët. Me priashtim qkahit, me priashtim likurës thevit. Se likura e thevit edhe më ushtavitën, dhe thot ashtë e pa pasta. Se Allah dhu gjelan kuran e ka përmenë e ka thonë, e u lahme khinzirin fe in në huridz, apo mishi i derit se aja ashtë i pa pastër. Dhe thot, qka ka në derë, dhe thot ashtë e pa pastër, edhe likura e njerit, larë koftë për ati, dikujna ju teke, thot, kadrë tja marë që të natë likurën, të ndreqën një anë gjikë për me piuji. Po likura e njerit qka, jo që ashtë e pa pastër, po për shkak ihtiramin që ka e ka njeri, nuk lejohet të thot për likurës njerit mundresin të thot sejnë apo këtë diçka. Po kur vdek, e ka ihtiramin e vetë, shtinë të mdhej, se Allah i nga ka kryu për i dhevit, edhe mdhej përsëri të thot futët ki njeri. Ndërsa, likurat tjera, të gjithat, kur shtavitën, dëbohën të pastër ta. Ashtu që se cila likur, e se cilit hajvan, deshke kaprol, deshke arush, deshke uk, deshke dhelpën, ashta vitet, ajo likur më bohët e pasht, me preashtim dhe tëtë likurës dhe derit. Ashtu që nëse pi likurës ndreqët dhe një anë gjikë për me mojt ujnë ta, dhe tëtë ajo ujnë pjasaj likurë dhe tëtë ashtë i pasht. Pra të sfirë pra, këto janë disa prej gjonave të cilat indodhin muslimoni që duhet do thot me i ditën se çka ka drejt do thot me përdorë dhe çka nuk ka drejt me përdorë. Shkurtimisht, edhe një regull po du me kalzu. Se cilit uj, se cilit uj, pa marë parasysh, se në qfar ene ashtë, apo në qfar likura ashtë, apo ashtë ene e muslimonit, apo jem muslimonit, nëse ju ndrohet në gjyra, nja, moni menë, nëse ju ndrohet ngjyra apo ju ndrohet shija, apo ju ndrohet çka, thamë diçka tjetër çka ka uji, era, bravo, xhalivu, 1 miliard ka ki, xhalivu, çka ka qenë. Do thot, ju ndrohet era, ti uji nuk vazhdon për abdes. Po nëse uji, do thot e ka shijen e vete, e ka ngjyrën e vete, e ka erën e vete, atëherë do thot si uji përdoret. Por kemi disa hadise, të cilat hadite ka dhe njëherë, edhe pse ju ka ndruhe, dhe thot, ngjyra, ose edhe pse ju ka ndruhe era, pe Amiri sallallahu aleyhi sallam e ka përdorën për bubon pasht. Pra ta syje, Ebu Hanifja, qëtu e thënë qëtë regull. A i kemi qarë. Ndërsa imam Ebu Jusufi, edhe shoki i tina, Muhamedi,
dhe thot këto e kanë çet rregull, ndërsa Ebu Hanifja e thën këtë rregull. Për çka? Për atë arsye se Ebu Hanifja si parim tham e ka më mbështet në fjalët e Allahut apo në hadithet e pejgamberit alayhiselam apo në fjalët e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e masalej më mbështeten te mendimi i vet. Njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ka dalë me njërin pi sahabeve, edhe kur del me ata pi sahabeve, zatetet me ka me gjind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur zatetet me gjind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kon pa abdes, e i thot këtij sahabijës, ka thon, a ki pak ujt bar abdes? Ka thon, jo, nuk kam vëllai. Ka thonë, po shka që e shka e ki me veti? Ka thonë, kjo ashtë do uj i hurmave. Arapt e kanë përdorën, qka? Do thotë, kanë morë do hurma, edhe atinve hurmave i kanë qitën uj. Edhe qaj longi i shka del, do thotë, pi hurmave, atë ujin e banë që shme thonë, apëton, tamël. A mërvesh? Ose e banë sigur, si hashav, me thonë, na shka e përdojnë në hashavin, për nuk ashtë bashkë në deregjet hashavin. Para bisht i thojnë në bidhë. E qëki në bidhë, apo qëki hashavi, apo qëki uj i fermentum, dhe thotë nëse muj me përkëthi kështu shqip, uj i fermentum, të hanefit, thotë nëse nejnë ma shumë se 3 dit, nuk pihet mua, se bëhat pive. A kemi qartë, dhe thotë nuk pihet. Ma shumë se 3 dit, nuk pihet. Ma pak se 3 dit, dhe thotë pihet. E qëki uji, dhe thot, me konë se në ta janë dhënum, dhe thot, pem, atëre qka, dhe thot, ma uji e merë erën e pemve, edhe bëhet pak i amël. Me qëtë uji, a ki drejt me mor abdes, apo nuk ia drejt me mor abdes, si pas regus të cilën e thamë, nëse e ndrohet në gjyra, së shia, apo, dhe thot, era, atëre s'ki drejt, dhe thot, me morë këta. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka vetë këtë sahabin, ka thonë, kam do uj të hurmave, ka thonë, bire të këni. E ka morë qatë ujin që ka nejtë në ta hurmat, ka morë abdes me ta, edhe masin e ka shkuj ka bon da vetë gjindëve. A u kuptu? Dhe thotë. Një rast tjetër, tregonë gruja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Mejmunja, thotë, apo këtonë, u lajtëm une dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo enja kishë pasën brum. A i kemi qarë. Edhe s'kam pasë vakt me la, dhe thot pi brumit, e kanë mushën ata me uj, e thot kërë lashmi, ujit i vike era brum. A i kemi qarë. Dhe thot këtu, po hupët një regull. Dhe thot pivje era brum, nuk pivje era uj. Po edhe pse i kardë era brum, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtë pastru me ta. E si pas mendimit të nxënësave të Ebu Hanifës, ki uj logaritet i papastër. Ama Ebu Hanifa thot, jo, është i pastër. Pse? Se këto mo nuk mirët menja parasysh. A e ka përdorë pejgamberi alayhiselam? Po. A e din mas mirti. A është i pastër, a është i papastër. Po ashtu dhe thot, qka ka një sen tjetër? Shpesh her, disa mundohën me mbështet në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qka pejgamberi ka mor abdes. Edhe kur ka mor abdes, aj uj shka ka met pja abdestit, njoni i pas ka livrit menja pak. Dhe thot nuk ka kon taman. E ka mor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qat ujin, edhe e ka stërpik ata, e ju ka kthi menja të mas. Aj kemi qartë. E kum pa da për disa venet, da për disa shpit muslimanve, e përdorin, thojnë, me stërpik fëmijën me ujt abdestit se i heket mësinshi. A kemi qartë. Kjo është veç për pejgamberin alislam. Dhe thot, nuk ka për njerëzit tjerë. Se uji abdestit, dhe thot, mo, nuk ashtë i pastër. A ki, dhe thot, si të mosh, dhe thot, të mersh abdest, a i mo, uji nuk përdorët. Dhe thot, nuk përdorët. Po kjo si regull, dhe thot, është veç për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Janë edhe disa imsina tjera, me cilat dhe thot, nuk pu kam qef mi u lodhëm, pasi që rallë herë banë puna vakina për venet tona, ashtu që e lusë Allahun dhul gjelal, që piksajna shka e folëm, me pasën dobi, e kulu ka u liha dhe vëstakru Allah li velekum, wa akhir dhe davana, in ilhamdu lillahi rabbil alemin, el Fatiha.